Përshëndetje gjithve, jemi si çdo të diel këtu në Ekozonë Vision Plus. Gjatë kësa jave, qeveria prezentoi dokumentin më të rëndësishëm ekonomik që është buxheti i vitit 2025. Është dokumenti i cili në fakt tregon se sa para do të mblidhen dhe si do të shpenzohen ato në vitin që vjen. Çdo vit në fakt sa herë diskutojmë për buxhetin, gjithmonë ai shoqërohet me tokfjalshin është buxheti më i madh në histori, por e vërteta është se për aq kohë sa kemi të bëjmë me një ekonomi që rritet vit pas viti, natyrshëm që edhe buxheti do të jetë më i lartë se viti që lëm pas. Por cilat janë shifrat që ka parashikuar qeveria për buxhetin e vitit 2025? Të dhënat kryesore të buxhetit flasin se totali i shpenzimeve që ka parashikuar të bëjë qeveria në vitin 2025 arrin në 822 miliard lek apo e thënë ndryshe në 8.2 miliard euro. Është një rritje, është një shifër pra e cila parashikon një rritje 6.6% suar me buxhetin e vitit 2024. Totali të ardhurave, pra që lekët që do të mblidhen nga taksa dhe tatimet e qytetarëve dhe bizneseve, do të arrijë në 7.5 miliard lek apo sa 28.8% e prodhimit të brendshëm bruto. Ndërkohë që diferenca mes shpenzimeve të ardhurave që është deficiti, pra i cili do të mbulohet duke marrë hua, arrin në 2.6% të prodhimit të brendshëm bruto, ndërkohë që qeveria parashikon të ketë një ulje të mëtejshme të treguesit të borxhit publik, i cili parashikohet që në vitin 2025 të jetë 55.8% e prodhimit të brendshëm bruto. Ndërkohë, rritja ekonomike për vitin e ardhshëm parashikohet të jetë në nivelet e 3.9%, por kush do të jenë sektorët që mendon qeveria se do ta udhëheqë këtë rritje. Do t'jetë turizmi një nga sektorët që do të ndikojë në rritjen ekonomike, investimet publike që do të kenë një zë i cili ka arritur në nivele rekord, do t'jetë ndërtimi i cili do të vijojë të japë ndikim në rritjen ekonomike, por edhe konsumi. Ndërkohë që për sa i përket fondit total të parave, si do të shpërndahen parat dhe kush do të jetë pjesa kryesore, shpenzimet korrente ku përfshihen pagat dhe pensionet, do të kenë një nivel rekord të shpenzimeve. Do të ketë qeveria ka parashikuar indeksimin por edhe bonusin për vitin e ardhshëm për skemën e sigurimeve shoqërore. Investimet publike, siç e thash, do të marrin një pjesë të mirë të fondeve publike, por një rritje të ndjeshme e kapsuar edhe fondi për pushtetin vendor, i cili parashikon edhe një rritje të mëtejshme të pagave për punonjësit në administratën vendore. Ndërkohë që viti i ardhshëm parashikon për herë të parë që ky buxhet nuk do të ketë një paketë fiskale, pra nuk presim të kemi ndryshime të forta në ligjet e tatimeve dhe taksave për vitin e ardhshëm, pra si për qytetarët ashtu edhe bizneset. Do të analizojmë në emisionin e sotëm treguesit kryesor të buxhetit të shtetit. A është ky një buxhet për qytetarët? Vetëm pas pak. Në këtë pjesë të parë të emisionit do të analizojmë treguesit kryesor të buxhetit për vitin e ardhshëm dhe i ftuar im është eksperti ekonomis, një herazi dhe drejtori i qendrës Altak, zoti Eduard Gjekutaj. Përshëndetje, faleminderit që jeni në Ekozon. Faleminderit juve. Zoti Gjekutaj, a mund të themi një përkufizim për draftin ekonomik më të rëndësishëm që është buxheti 2025? Po, dhe është një draft që ne nga i cili ne kuptojmë se çfarë do presim në vitin e ardhshëm, a? Është një buxhet vimësie i asaj çfarë ka nisur përpara edhe se 4 viteve të mandatit qeverisë Rama 3, i cili më së shumti ndjek ato lloje qasjes dhe rishpërndarjes që kanë ndjekur që në krye të periudhës në të cilën ai ka filluar të rishpërndahet në atë format që ne tashmë e kemi diskutuar edhe gjatë momentit që zbatohet gjatë vitit, por edhe gjatë ndryshimeve që i ndodhin aty për shkak të mosperformimit të sektorëve të ndryshëm të qeverisë apo edhe të ekonomisë. Pra, është një buxhet vimësie i cili nuk ndryshon statu quo-n e vitit kaluar, pavarësisht se të gjithë neve që e monitorojmë, që përpiqemi ta shikojmë me një oponencë teknike dhe këndvështrim qytetar, natyrshëm që nuk i ka reflektuar dhe në këtë mes ngelet tiri përsërisin dhe njëherë, apo të themi si që e ndeshje rëndom me që progres raporti është aktual, që rekomandimet e vjetshme mbeten të vlefshme edhe për këtë vit. Nëse do t'i hym pak më në detaje shifrave, unë do t'i kërkoja regjist që të shfaqnim në led tabelën me ndarjen e parave, ku do të për të qëndrohen më së shumti fondi i shpenzimeve. Si që thamë, pra, buxheti kap një shifër prej gati 8.2 miliard euro, ku pjesën më të madhe do t'a marrin shpenzimet korente, ku përfshien
shpenzimet për paga, pensione, dieta dhe gjithçka që i nevojiten administratës, ka një rritje të ndjeshme këtë tregues. Kemi pastaj edhe për sigurimet shoqërore ku parashikohet bonusi së bashku me indeksimin e pensioneve. Investimet publike ka një rritje rekord me 6.2% të prodhimit të brendshëm bruto, por kemi edhe pushtetin vendor që ka një rritje, ka një kapërcim. Si e keni parë ju këtë rishpërndarje? Pra në fund ditës, çelësi suksesi të një buxheti është se si ka rishpërndar ai paratë që do të mbledhë. Atëherë së pari duhet të themi që buxheti i shtetit të Shqipërisë shpërndan më pak se vendet e rajonit në raport të prodhimit të brendshëm për arsye të informalitetit i cili nuk është poshtur dot dhe nuk ka mundësuar dot që ky buxhet të rritet në vite dhe të kalojë të paktën nivelin e 33, 34, derisa vete në Malin e Zi, në Maqedoni, në Bosnjë-Hercegovinë që kalon dhe 22-23% e GDP-s. Dhe kjo ka ardhur për arsye të një menaxhimi të mirë fiskal, dhe pastaj kanë ndihmuar dhe borxhet. Ndërkohë në Shqipëri situata si mbushet buxheti një herë, pastaj të rishpërndarja, mbushet në vitet e fundit jo thjesht për shkak të ngushtimit të informalitetit i cili ka ngelur njësoj, po për shkak të rritjes së vlerës së borxheve, eurobond dhe borxhet të tjera, këtu sprfshihen detyrimisht grandet dhe natyrshëm edhe një performim i mirë fiskal, por gjithsesi ky ka ardhur për shkaqe konjunkturore të tregut, ku këtu fusim pjesën e inflacionit dhe pjesën e asaj se si ka ndikuar kjo në ekonominë e brendshme që varet nga importi. Nëse vim tasmë te momenti i rishpërndarjes, i cili është sa një treta të themi e prodhimit të brendshëm kombëtar të Shqipërisë, neve në këndvështrim përgjithshëm shikojmë që 60% e buxhetit është ndarë për qeverinë dhe atë që janë pjesë të lidhura me qeverinë, pra infrastruktura dhe bizneset e ndryshme, pra thën ndryshe 40% është shpërndar pastaj për gjithë kategorinë të pensionistëve, të përkujdesjes sociale dhe gjithë ajo kategori që nuk përfshihet te pjesa e qeverisë dhe buxhetorëve që arrin në 86.000, pasi një pjesë e mirë e atyre që konsiderohen sektor publik paguhen nga ndërmarrjet e tyre, pra nuk paguhen nga buxheti direkt. Thën ndryshe, atëherë 10% e popullsisë, këtu si numër duke futur ata rrogëtarët e administratës publike, edhe ata çfarë janë të lidhur me kontratat e fondeve publike, marrin 60% të buxhetit. Dhe 90% e popullsisë, ku këtu futet masiviteti pensionistëve, pjesa e familjeve të ndryshme që punojnë në sektorin privat, por duhet të rishpërndahet përmjet të qasjeve të buxhetit, ata marrin 40%. Pra, ka një rishpërndarje shumë jo proporcionale në raport me popullsinë, me shtresat dhe pastaj më së shumti ky 40% i buxhetit në masën e tij kryesore shkon për të mbajtur larg varfërisë, dhe këtu futen pensionistët, futen shtresat në nevojë, apo për të mbajtur në një nivel të tillë që të mbajë një konsum të caktuar. Thënë këtë, zoti Gjokutaj, mund ta konsiderojmë në buxhetin e vitit të ardhshëm një buxhet për qytetarët, sepse këtë ka si fillim drafti ekonomik. Në qoftë se ne i referohemi këtyre të dhënave që unë përmenda që ja marr pikërisht nga treguesit e projekt buxhetit, ku ajo 60% që shteti e ka llogaritur i përket administrimit të qeverisë, ku futen pagat e rritura, ku futet interesat e borxhit të marrë, të cilat janë të mëdha ja tashmë në raport me të kaluarën, ku futet dhe mirëmbajtja e institucioneve, ato çfarë janë shpenzime udhëtimi, shpenzime me remetime të tjera. Pra, kjo përbën të gjithë ato 40% që buxheti e merr për të qeverisur, ku futet dhe pushteti vendor, kuptohet në këtë llogari. 20% e buxhetit është për investime, të cilat shkojnë në masën mbi 60% për infrastrukturën e transportit dhe të ujësjellës kanalizimeve, dhe 40% e investimeve, pra që thënë në shifër të tjetër, domethënë i bie te 450 milion euro, shkojnë pastaj për infrastruktura të ndryshme në arsim, në shëndetësi, pra investime që bëhen për spitale, për shkolla të reja, investime që bëhen për pjesën e bujqësisë, ajsa bëhen, meqëse bujqësia është lënë totalisht jashtë vëmendjes, totalisht jashtë vëmendjes. Edhe pse nuk po performon mirë ata 2 vite që nuk është nënë. Meriton një, të themi, një alarm i madh për gjithë sektorin, por të themi tani si është shpërndar në mënyrën makro. Pra, thën ndryshe buxheti është shpërndar jo drejt për sa i përket qoftë edhe popullsisht dhe stresave të saj, po qoftë edhe ekonomisë e cila jo domosdoshmërisht infrastruktura po prodhon mrekulli për ekonominë shqiptare. Në vim të kësaj logjike, zoti Gjokutaj, në vitin e ardhshëm ne duhet të presim ndonjë rritje të mirëqenies
marrëdhënies si qytetare me këto shifra që parashikon buxheti? Shikom, marrëdhënia qytetare në mesatarën e saj kuptohet që rritet se futen edhe këto shifrat. Por nëse e ndajmë këta që marrin më pak, sa u rritet marrëdhënia, natyrshëm që nuk u rritet pasi të themi një shembull, rritja e çmimit të bukës për qytetarët e Tiranës, ku futen dhe stresat në nevoj. Natyrisht që u rrit koston dhe nuk ka si të ngelen lek në dispozicion me ato tarra të pakta që marrin, më shumë se që mesin më pas e u aha pikrisht këto që zënë dhe një pjesë të mirë të konsumit. Nga ana tjetër, pjesa e liberalizimit të tregut të medikamentëve, të ilaçeve, e cila dhe ajo merr një pjesë të caktuar të tarrave, kjo është jo vetëm për kategorinë e pensionistëve, por pjesa e furnizimit me ilaçe shtuar në popullsi për arsye se çfarë kemi, ndër të mirat që na prurit turizmi, nga analizat që po bëjmë, ka prur dhe rritjen e sëmundshmërisë apo prekjen nga viroza dhe nga sëmundje të ndryshme që vijnë nga qarkullimi i mbar qytetarëve të botës dhe përveç të mirave që bien në një pjesë të caktuar të ekonomisë, bien edhe këto. Pra, është rritur dhe kjo si kosto, dhe kostot të tjera lidhen me pjesën e ekonomisë informale e cila nuk llogaritet fare këtu, por ndërkohë qytetarët nxjerrin para nga xhepi dhe ekonomia informale fillon që me atë çfarë lidhet me pjesën e mirëmbajtjes së banesave apo me blerje të reja, të cilat hyn në një kategori shpenzimesh që mbushen me burime të ndryshme, ato dhe me remitancave të tjera, por po them për atë që kanë qytetarë, por nga ana tjetër edhe me pjesë të shpenzimeve të caktuara që lidhen me jetën e përditshme që nuk futen në këtë llogaritje. Thënë ndryshe, pak rritet mirëqenia, por rritet pa dyshim. Okej. Meqense po flasim për mirëqenie, shifrat e buxhetit parashikojnë që në 2025 kemi një rritje ekonomike prej 3.9%. Katër do të jenë dhe sektorët ku do të përqendrohet më së shumti kjo rritje që virion të mbetet turizmi si një shtyllë kryesore, ndërtimi pa diskutim konsumi, por edhe investimet publike që pritet të bëjë qeveria që arrin një shifër rekord. A është kjo një normë rritje modeste apo jemi me këmbë në tokë edhe kemi një rritje të ndryshme. Jo, është poshtë kapaciteteve të Shqipërisë dhe kjo është thënë tashmë prej shumë vitesh që Shqipëria në qoftë se do të organizonte dhe mobilizonte burimet, jo vetëm në përmjet rishpërndarjes buxhetit, por në mënyrën se si e ka ndërtuar politikat sektoriale, natyrshëm do performonte më mirë dhe këtu futen politikat të tilla që do ndalonin emigrimin, i cili rrudh bazën e fuqisë punëtore, rrudh pjesën e konsumit të përgjithshëm dhe ka ato ndikime edhe në popullsi, pra në moshimin e popullsisë, natyrshëm që janë dhe politikat të tjera që ajo pjesë e caktuar e ekonomisë e cila zë aktualisht 17%, pra bujësia është paksuar, e ka dhënë efektin që ti s'po më investon, unë jam ulur, dhe kjo është nga statistikat më të fundit të 6 mujorit të parë. 2024, natyrshëm që duke mos investuar, ajo merë pak pjesë. Do ndalesha pak vetë momente të turizmi, i cili konceptohet si një industri që thuet do investohet. Atëre turizmi, i cili përfshin direkt transport, akomodim, shërbime ushqimore dhe shërbimet e argëtimit dhe ato çfarë lidhen me pjesën e kalimit të kohës lirë, natyrisht që buxheti nuk po investon direkt te këto. Pra, akomodimi në një farë mënyre në vend, edhe nga censi që u bë dhe rajonal prezent tashmë, duket që stoku i banesave është rritur për te kërkesave të popullsisë dhe në përgjithësi të ekonomisë, pra zyra dhe natyrshëm, dhe natyrshëm ky stok i është gjetur një zgjidhje të adresohet për të përdorur si vlerë për akomodimin e aq sa munden, pavarësisht se ka probleme të thella informaliteti dhe këtu duhet të ishte ndërhyrë fuqishëm të mos tolerojë asnjë rast, pasi taksat nuk duhet bëjnë politikë sociale, pra qeveria me taksat duhet bëjnë politikë sociale. Qeveria duhet të mbledh deri në cepin më të fundit dhe lekun më të fundit nga gjithë ata që kanë detyrim, pasi është morali i ligjit dhe ta shpëndaj pastaj përmjet politikave të tjera. Ndërkohë, pjesët e tjera të cilat janë pikërisht e industria direkte e turizmit, transporti, ka një investim i cili ka ngelur rrugëve dhe pse unë e përmend këtë. Vërtet investohet në infrastrukturë dhe në paktën në 4-5 vitet e fundit është investuar mbi 4.6 miliard euro. Por, po fokusohen më së shumti parat. Për një turist dhe për ekonomit zonale, natyrshëm që nuk është ulur kosta pasi është investuar në segmente të ndara të caktuara, por nuk është investuar që transporti të jetë i lirë dhe me kosto nga pika A në pikën B që lidhet me destinacionet. Pra nuk ka krijuar ndërlidhjen dhe po për vitin e ardhshëm financimet që do të projektet që do të po nuk i mbyllin, nuk i mbyllin për arsye se nga njëra anë u përpoq të delegojë një pjesë e riskut nëpërmjet PPP-ve, vonesa dhe zvarritjet jo vetëm që nuk kanë arritur dot ta përmbushin atë çfarë ka qenë objektiv,
Por nga ana tjetër, kanë arritur të shtojnë edhe kosto dhe ndaj bugjeti vit për vit ha më shumë se ç'duhet hante. Ujësjellës kanalizimit kanë marrë jo pak vlera, kanë marrë madje mbi 1 miliard të paktën 4 vitet e fundit dhe ende për sa i përket mënyrës së mbulimit me ujë, me kanalizime, jemi me 1% më shumë se sa viti 2014 dhe këtu nuk ka nevojë ne të komentojmë se si duhet të ishim në raport me ato çfarë ka industria e turizmit për vëmendja. Dhe pjesët e tjera pastaj të lidhura me këtë që janë pjesa e shërbimeve apo mënyra regulatore për sa i përket pjesës së argëtimeve, pjesës së atyre që konsiderohen si industri, lojrat, fatet e tjera, ato kanë problematika të mpreta, të cilat dhe ato nuk e japin kontributin në buxhet. Kështu që në vetvete vërtet mund të thuash un po investoj te turizmi, por turizmi nuk është diçka që e do pjesë. Turizmi, nëse e ke ndar mendjen, duhet të japësh një emërtim të caktuar në buxhet në këtë sektor dhe sidomos këlash pa përmendur agrobushin që në fakt është pjesa më e dobët e vëmendjes buxhetore. Ka marr vetëm 2% të GDP-s si buxhet i cili është edhe më i ulët se mbrojtja, e cila dikur nuk ka pasur investime, tashmë ka marr. Kjo do të thotë që ti nuk e ke fare në vëmendje bujqin, fermerin, nuk ke fare në vëmendje përpjeket për ta formalizuar, pasi një nga arsyet që përmendet nga dikasteri për katës, për bujqin është që ne se kemi të formalizuar dhe se kemi ku t'i qojmë parat. Kjo nuk është problemi i atyre që janë aty. Pasi ata duan të formalizojnë, të gjithë duan të përfitojnë. Problemi është i asaj se si ke performuar në këto vite dhe tashmë si adreson buxhetin në pra, e thënë me pak fjalë, buxheti financon një pjesë të nevojave, nuk ka një rishpërndarje të drejtë të fondeve që do të mbledhim nga taksa dhe tatime dhe mbi të gjitha nuk reflekton një luftë të mirëfill ndaj informalitetit që ne kemi prezent. Padyshim që jo, pra si Nuk duket kjo në asnjë nga ato të paktën politikat strategjike buxhetore për pjesën fiskale. Po, një tjetër tregues, zoti Gjokutaj, është fondi i parashikuar për pensionistët. Ne po flasim kaq shumë ose po flitet kaq shumë kohë të fundit për rritjen e pensioneve, sepse indeksimin e kemi thënë që është detyrim ligjor, bonusi që është parashikuar është po kështu një detyrim ligjor. Sigurisht është bërë tashmë traditë, rishikohet buxhetin mes të vitit, shtohen disa fonde, parashikohet një bonus më i rritur, por në fakt me këtë tregues aktual dhe me këtë draft të miratuar në qeveri, ne nuk shohim që në vitin e ardhshëm të kemi një mbështetje për këtë shtres në nevojë që sot po i themi çdo ditë më shumë që do të fyrisin pension. Dhe, kjo pikërisht tregon atë inflacionin e politikës të dëltim, pra atë çfarë nuk duhet bëhet, pasi me pensionistët mund të luash si të duash, janë stresa më e pamundur dhe më e pafuqishme për të bërë presion të mirëfill të ndaj qeveris, por natyrisht që ajo që thoni me të drejt pasi shifrat plasin vetë është që rritje në atë lloj për mase të pritshme nuk do ketë, do jetë një politikë vazhdimësie si që ishte si vjetë, pra në vitin 2024 dhe ku konsiston? Vërtet me detyrimin që indeksimi i inflacionit është i detyrueshëm. Ndërkohë, forma e subvencionit e shprehur si bonus, pra si është një subvencionim, të themi nga jashtë, e cila plotëson defektet e formulës dhe mos plotësimin e nevojave, natyrisht që po tenton në përmjet masave, pra nuk kemi të bëjmë me reformë pensionesh, kemi bëjmë me masa plotësuse të reformës që u konsideruan vitin 2015, po ka krijuar problematika. Dhe në përmjet subvencionit po bëhet një qasje progresive. Ai që përfiton më pak pension dhe që i përket kategorisë pensionistit në fshat, kategorisë pensionistit me vite informale, pra që merë pension të pjesëm dhe s'ka regjistrua, do të ai shumë vite sa të marë më shumë, natyrshëm do të jepet më shumë si subvencion, pra ajo masë që është parashikuar që tani jepet në formë të njëjtë për të gjithë, me paragjykimin e dëmshëm, pasi kjo e dëmton kontribusin e sotëm, për arsye se secili i dhimbse tjetri, qoftë dhe komshiu, qoftë dhe ai që është qytetin ngjitur, por më së shumti pretendon që të marrë një më një kontributet që ka dhënë vetë. Ndërkohë çfarë duhet bënte qeveria? Se problemi është i tillë që ajo lek nuk ka, thotë, unë i kam hedhë në rrugë në një farforme, i kam hedhë në ato çfarë unë kam menduar dhe kështu e mendova unë, po deshet më votoni kur të vi momenti. Atëherë kemi shumë pensione që vijnë nga ato çfarë quhen pensione që kanë atë vlerë që kanë, nuk them se të mbushin gropën, të funksionarëve të lartë, pra si ka një kategori të madhe. Po. Kemi pensione të veçanta suplementare. Kemi edhe pensionet kategoritë ndryshme. Të gjitha këto duhet të rishikohen edhe njëherë pasi kemi të bëjmë me një qasje të rishpërndarjes për zonat sociale. Por çfarë nuk shikohet në buxhet tjetër? Prioritet pensionet. Nuk shikohet se sa do të merrte peshë të paktën që këtë vit nëpërmjet politikave
skemat private, të cilat nuk janë më dëshirë, por janë një thirrje urgjente për të marrë atë pesh që do i përkas të ardhmes dhe të jap shpresë pensionistëve të rinj, për arsye se mua që jam kontribus sot më dekurajon dhe aq më tepër një që ka pak kulturë me këtë lloj qasje të paguaj më shumë se do përfitoj më shumë. Zoti Gjykutaj, edhe një pyetje të fundit. Me këtë tregues që shikojmë sot dhe lexojmë sot në draftin ekonomik të buxhetit, ju çfarë pritshmërisht keni apo si e lexoni si mund të jetë viti 2025 në drejtimin e zhvillimit ekonomik? Mos harrojmë që kemi të bëjmë për kohën viti 2025 edhe me një vit elektoral. Po do ta them në formë batute pasi kjo është diçka më shpresë, më kujton atë që në para 90-s, un kam qenë shumë i vogël, por natyrisht ato janë arritur transmetuar, që u quajt viti 85 apo kongresi i caktuar i Partisë Punës, kongresi i vazhdimësisë. Çfarë kemi me këtë buxhet? Ky është një buxhet i vazhdimësisë së qeverive socialiste, pavarësisht se ato nuk kanë në thelb pjesën sociale, dhe nuk e kanë pasur të paktën 7-8 vitet e fundit se i kanë hyrë rrugës së madhe, të mundishme dhe shumë të kushtueshme që e ka fundosur deri diku atë pjesën e buxhetit social nga investimet në infrastruktura të ndryshme. Me qasjen e mirë që do ritransformohet Shqipëria. Të gjithë që e kanë provuar buxhetet e vogla po flas, por dhe buxhetet e mëdhaja aq më tepër nuk kanë e kanë bërë me lekë të tyre. Buxheti jon nuk mori dot ndihma për shkak të pabesueshmërisë që kanë investitorët dhe ata në kohën që borxhet ishin të lira se tani janë shtrëngtuar. Nga ana tjetër ky buxhet po vazhdon të trajtojë njësoj shëndetësinë dhe arsimin. Arsimin, duke mos arritur objektivin që vetë ka fundit të 5% të për kujdesja sociale ka më pak lek për arsye të një reformatimit të skemës dhe presupozohet që një pjesë mire atyre janë futur në skema punësimi. Arsimi çfarë ka problematikën më të madhe më të mpret për brezin e ri por edhe për brezin më pas atij. Kërkimin shkencor dhe ato element që do të frenonin ikjen e njerëzve për arsye se futja e teknologjisë që në momentin e arsimit fut zinxhir edhe në ekonomi dhe i jep një pritshmëri tjetër të rinjve. Të rinjt sikin sot se s'kan strehimin ta zëm apo thjesht dhe vetëm për ekonomi. Me pak fjalë me këtë buxhet zoti Gjykutaj ne po financojmë nevojat, por nuk adresojmë sfidat. Ky buxhet po vazhdon të investojë në ato fusha ku e ka nisur. E kuptoj. Unë falenderoj që ndave me mua këto opinion. Faleminderit ju. Nderuar miq, ne kemi një shkëputje publicitare dhe do vijmë të flasim edhe në pjesën e dytë të emisionit për treguesit e buxhetit 2025. Do të ndalemi konkretisht tek treguesi i investimeve publike i cili arrin një shifër rekord, por në këtë fushë kemi edhe një paradoks. Pavarësisht fondeve të rritura, ne kemi një ngërsh në realizimin e investimeve publike. Vetëm pas pak. Jemi në pjesën e dytë të emisionit dhe do të vijmë të flasim për treguesit e buxhetit, por në këtë pjesë të emisionit do ndalemi kryesisht tek zëri i investimeve publike. Në fakt, shpenzimet për këtë zë arrin një shifër rekord. Ne do ta shohim edhe grafikisht pasi niveli i shpenzimeve për investimet publike në vitin që vjen do të arrijë në 161 miliard lek apo 1.6 miliard euro, e thënë ndryshe sa 6.2% e prodhimit të brendshëm bruto. Në fakt, ky zë vitet e kaluara ka qenë në kufin të 120 miliard lekve, ndërsa në vitin që do mbyllim aktualisht 2024, është në kufin të 150 miliard lekve. Por kush janë projektet që do të financohen në vitin e ardhshëm? Ne shohim edhe grafikisht, janë gati 10 projekte infrastrukturore që do të financohen në vitin e ardhshëm, por që nuk do të përfundojnë në vitin 2025, por do të marrin pak më shumë kohë në 2026 deri në 2027. Në fakt, ajo çfarë duhet thënë në financimin e këtyre projekteve është se ato janë kryesisht projekte të cilat janë në të njëjtën linjë me planin e rritjes së Bashkimit Evropian që ka miratuar prapë për Ballkanin Perëndimor. Por ne do të flasim në këtë pjesë të dytë të emisionit dhe do të analizojmë pikërisht këtë zë interesante dhe kryesor të shpenzimeve në buxhet me të ftuarin tim që është eksperti ekonomi zoti Klodian Muço. Përshëndetje zoti Muço, faleminderit për ftesën. Zoti Muço, pikë së pari njëherë një vlerësim të parë për buxhetin 2025, për draftin, ju si e keni parë, çfarë emri publikimi? Në nivel makro, ajo që binte në sy është që janë rritur, do të thënë të ardhurat fiskale në raport me prodhime përgjithshëm bruto kaluan 28.5%, një rritje me 0.5%, që tregon një luftë të vogël ndaj informalitetit, por përsëri jemi shumë larg. Bëri një krahasim
Serbia, që ka të njëjtin presion fiskal si Shqipëria, arrin deri në 42% të prodhimit përgjithshëm bruto. Ne jemi te 28.5, që tregon që edhe Serbia ka sigurisht evazion apo ekonominë formale, por ka arritur në 42, imagjino ne jemi akoma te 28.5. Përgjithsesi ka pas një 0.5% që është një tregues pozitiv, nëse mund ta quajmë kështu. Pjesa pastaj shpërndarje buxhetëve sipas ministrisë përkatëse ka një mungesë koherence ndërmjet prioriteteve të qeverisë me realisht me çfarë buxheti ka çuar. Konkretisht, prioriteti i qeverisë është bujësia. Nëse ne do bëhemi pjesë e Bashkimit Evropian, bujësia dhe turizmi do jenë sektor prioritar të ekonomisë shqiptare, sepse Shqipëria aty ka pas fokusin, prandaj edhe në të kaluarën fondet i partë në këtë kontekst kanë qenë. Në fakt, fondet për bujësim për sëri lëni për të dëshiruar, nuk ose kishtë në ndryshim të matë në raport me vitin e kaluar. Një problem tjetër është largimin në masi shqiptarve, problemet sociale e të tjera. Që, dy nga arsyet kryesore është sistemi arsimor, sistemi shëndetësor. Për sëri, sistemi arsimor dhe shëndetësor, dhe pse kishtë një rritje të letë për sëri, nuk ose kishtë në diferencë të madhe në raport me vitin e kaluar. Që, përsëri është në mungesë koherencë totale me atë që deklaron qeveria dhe me atë që realizohet nga buxheti. Ai përmbush ky buxhet me këto tregues për të parashikuar, ai përmbush kriteret që duhet që buxheti pra të jetë për qytetarët. A është ky një buxhet për qytetarët ordinarë? Jo, dhe me një rritje ekonomike 3.2% në 2013 për të dhënë një kap nga arsimi i fundit. Domethënë që është një ndër problematikat kryesore dhe e them problematikë kryesore sepse në vendet e zhvilluara arsimi ishin nga tre shtyllat kryesore të zhvillimit ekonomik të një vendi. Në 2013 arsimi zënte 3.1% të prodhimit përgjithshëm bruto. Domethënë kur erdhi në pushtet kryeministri aktual. Në 2023-shin është përsëri 3.1% e prodhimit përgjithshëm bruto. Një objektiv i paralizuar për të atuar në 5%. Objektivi ishte 5%, por kjo ka treguar që edhe pasi kanë kaluar 11 dhe ky është viti 12, përsëri nuk ka pasur absolutisht asnjë ndryshim. Të njëjtën gjë mund të themi për shëndetësinë, lista e barnave të rimbursueshme, edhe pse në vende të tjera ndryshon me 3, 4, 13, ku ta di unë, në Shqipëri ka prej 2017-s nuk po ndryshon, nuk po le të themi pasurat lista e barnave të rimbursueshme. Edhe problematikat mund të shkojnë, domethënë mund të mbarojnë pafund. Por që për të dalur për këtë arsye them që nuk është buxheti qytetar, është buxhet për investimet në infrastrukturë. Sigurisht, ti e përmende dhe mund të vazhdojmë në këtë aspekt. Këtu dësha të dalësha në fakt. Kemi një përqendrim shumë të madh të parave në investime publike. 6.2% e prodhimit të brendshëm bruto që arrin nivelin në vitin e ardhshëm është një shifër që në fakt nuk është hasur në vitet e mëparshme. Sigurisht, viti i ardhshëm përkon edhe me një vit zgjedhor. Si e shikoni përqendrimin e kaq shumë parave, e fondeve kryesore, ose më të shumta në investimet publike? Po, totalisht e drejtë. Në vitin e kaluar, investimet publike ka për një nivel maksimal, dhe me të konsideroheshin si vit e rekord për pjesën që zënë investimet publike në buxhet. Por që në fakt, edhe pse kanë kaluar tashmë jemi në nëntor, do me thënë realizimi, premtimi i realizimi, fondi në buxhet në raport me realizimin janë ka një distancë shumë të madhe. Si vjet kaluam edhe mëtej, kaluam në gati 6.2% dhe konsiderohet rekord mbi rekordet. Dhe po të shikojmë në aparencë për sëri, a ka nevoj, do me thënë, Shqipëria për kaq shumë investime publike, a mos vallë duhet kishte prioritetet të tjera, gjithmonë duke kaluar të kao emigracionin në mas, të plakje shpejt e popullësis që në nëzori qenësusi ri e të tjera, do me thënë, të problemet e reale të qytetarve. Nuk kam asnjë kundra investimeve publike në infrastrukturë, janë shumë të rëndësishme. Jo, ne nevoja për investime janë shumë të mëdha. Shumë të mëdha, konkretisht. Do shta dhe për një buxhet tjetër, po kaq sa ky. Sigurisht, nuk mbarojnë asnjëherë. Problematika qëndron këtu që a kishim nevojë për një portori në Durrës, do me thënë se një pjesë e mirë e fondit të investimit të shkojë për portin e ri të Durrësit në Porto Roman. Mund edhe ta kishim shtyrë për 10 apo 20 vjet, i kishte kapacitete të paplotësuara. Do e financoj me anë të buxhetit të shtetit krejt ndryshe nga ajo që u deklarua në të kaluar. Vazhdon akoma që te pjesa, le të themi, te pagesat koncesionare, rruga e Arbrit përsëri është një rrugë relativisht që merr një pjesë të madhe të, le të themi, të këtij buxheti të 14.4 miliard. Që në fakt përsëri koha tregoi që buxheti i asaj rruge për tek 1001 problematikave që ka pasur, se ka pasur domethënë shumë problematika është e vërtet nga aspekti gjeologjik e të tjera, por përsëri është shumë fishuar, ka shumë sa tregon. Ka vërtet domethënë a ka vërtet rentabilitet me ka shumë investime sa kanë shkuar dhe nuk po mbaron? A janë fokusuar pra parat në investime eficiente, në projekte eficiente? Kjo është pjetja, domethënë, a kanë eficiencë?
në të kaluar në kur vazhdoja shkollën, më ka zhdënë mundësia të takoja Stuart Hollandit, konsideroj si një ndër ekonomistët që kishte shkruar më shumë për investimet publike në funksion të zhvillimit ekonomik të një vendi. Dhe mbas shumë libra që kishte publikuar apo artikuj që kishte publikuar Stuart Holland, kur unë përpyesja për rastin e Shqipërisë, shikoj se investimet publike më thënë, sigurisht rrisin shpenzime publike, rendikojnë në investime të tjera, rrisin prodhimin e përgjithshëm bruto, por nuk transformojnë në mirëqenie të qytetarëve. Dhe Holland këtë thoshte që, shiko, do të thënë, po ta shikosh në Peru na fat gjatë, kthyshmëria në benefite apo në eficiencë si që e përfitojnë qytetarët është shumë e largë. Ndoshta, nëse duam vërtet të zhvillojmë ekonomikisht një vend, duam të rrisim mirëqenien e qytetarëve, kam përshtypjen që investimet publike nuk duhet të kenë fokusi. Janë sektor të tjerë të ekonomisë që mund të, le të themi, që mund të japin më tepër mirëqenie, apo mund të japin një kthyshmëri të investimit, apo mund të jenë investime shumë eficiente. Konkretisht, bujqësia, a konsiderohet sektor prioritar për ekonominë? Çfarë po bëjmë që të rrisim produktivitetin, që është tani? Çfarë po bëjmë për, a kishte fonde, domethënë, për rritjen e produktivitetit, për problematikat që jemi ndryshimet klimatike, të dëmtimi i produktit e të tjerë. Kalojmë te pjesa e turizmit, që sigurisht një sektor shumë i rëndësishëm i ekonomisë shqiptare. Viti thimë rekord mbi rekord, por problemi është që çfarë po kthehet në buxhetin e shtetit. Koha tregoi që nga gati 9 milion turist, domethënë të dhëna gjithmonë të statit, në qoftë se janë të sakta gjithmonë, nga 9 milion turist ishin shitur vetëm 1.6 milion dhoma, që tregon që shiko, o këta nuk janë vërtet turist, dhe janë kalimtar, ose janë kthye, domethënë kthye kthimi i qytetarëve shqiptar në AD, ose ka diçka, do të thënë ka një nivel të lartë informaliteti, nuk ka një plan konkret që ti t'i japësh fokus këtij sektori që të luftosh informalitetin, po që t'i japësh dhe një hovë të ri zhvillimi. Duke qenë që sektori i ri, do të thënë sektori i rëndësishëm i ekonomisë. Unë këto te projekt buxheti 2025-s nuk i pash. Konkretisht një problem tjetër përsëri pensione. Po rriten nga viti në vit me gjithë problematikat që ka sistema, se nuk dua të ndalem tek ajo pjesë. Tanë që do rriten, do me thëmë po flet për rritje, në fakt, në projekt buxhet nuk ka një zëtë të tjilë që flet për rritje. Ka vetëm parashikime për indeksim dhe bonus. Ka parashikim për indeksim dhe po regulohet pjesa që indeksimi nuk do ndodhë më në tetor, si që ndodhi këtë vit, po do ndodhi në periun e prilin. E të themi, po u kthejnë pak muaj më tepër, po japin të drejtë në të kuptoni, por që nuk ka një, le të themi, nuk ka një zë specifik që të flasë për rritje të pensioneve. Pra, zoti Klodian, mund të themi që me këtë projekt buxhet që ka miratuar qeveria, po financojmë nevojat, por nuk po i përgjigjemi sfidat me të cilat po përballet ekonomia. Pikërisht, kjo është domethënë, le të themi, rezultati final është më së vërtetë. Domethënë, po financojmë, po ndoshta do rriten për una gjatë, le të themi, ekonomia, por që nuk zgjidhim problematikat që ka realiteti shqiptar. Dhe pastaj të kthehemi pak mbas në kohë. Në 2024, që e përmenda në fillim të bisedës, investimet publike ishin kap një nivel në rekord, po të këthemi pak mbas në kohë në, le të themi, në muajt e fundit të 2023-it, kur po mbyllej për bugjeti për 2024, po diskutoj që po thyem rekord për investimet, mbi 1 miliard euro investime. Kur erdhi puna, po të shikojmë çfarë ka ndodhur tani, pjesa dërmuese e tyre nuk është e realizuar, që tregon Mosval, kemi hequr burime financiare të rëndësishme që mund të shkonin në sektor të ndryshëm të ekonomisë, përderisa ne nuk kishim aftësi apo mundësi apo problematikat edhe të spakut, ose është më së evidente sot. Do ndalem edhe këtu zoti Muço, po në fakt ky është një lloj paradoksi. Ju referuat vitit 2023, por mund të themi me plot gojën që edhe në 2024 kemi të njëjtën problematik. Pra kemi gati dy vitet e fundit që kemi një suficit në buxhet, i cili duket se vjen pikërisht nga mos realizimi në kohë investimeve publike dhe përqendrimi i këtyre shpërndarjes këtyre fondeve pra në periudhën e fundit të vitit, duke i fokusuar dhe duke i shpërndar, duke i rialokuar tek ato projekte. Duke i shpenzuar keq. Duke i shpenzuar keq. Tani, nga se vjen kjo? Kjo vjen për shkak se planifikojmë keq, qeveria thotë kemi mbledhur më shumë sepse kemi luftuar informalitetin apo nga mirë administrimi, por edhe nga mos realizimi apo nga mos realizimi real investimeve dhe nga problematikat që shoqëron. Një ndër problemat procedurat enderike në administratë. Një ndër problematikat që ka karakterizuar, le të themi, ekonominë shqiptare për gjatë 2024-s ka qenë forcimi i vazhdueshëm i monedhës tonë vendase, le të themi, duke dëmtuar eksportet, që eksportet për disa tremujor radha si kanë pas rritje negative në turizëm, dikoj deri diku që thanë u rritën në mënyrë të ndjeshme të çmimet, po kjo rritje të çmimit në një farë mënyrë edhe si pasojë e forcimit të monedhës tonë vendase, duhet të specifikuar edhe kjo
edhe kjo pjesë. Dhe kur po analizonin që cilët janë faktorët që kanë çuar në këtë forcim kaq të madh të monedhës tonë vendase, ti shikoje midis zërave të ndryshëm, këtu e kam fjalën periudhën e Korrikut, shikoje që ishin gati 500 milion euro të mbledhura, le të themi që ishin në buxhet që ishin parashikuar për investime dhe që nuk ishin realizuar si investime. Për problematikat se kanë përmendur, e ka përmendur dhe vetë qeveria që ka mungesë administrata publike, nuk po firmon se më tendera publik sepse kanë frikë nga spakuet të tjera. Por që thelbi është ky sepse nuk na duhen detajet, na duhet konkretisht në 2024 ka pas le të themi investime të paralizuara, që tregon në një farë mënyrë që mos vall edhe në 2025 do vazhdojmë me të njëjtat të ritme dhe ndoshta ti po i heq para ekonomisë apo po i heq le të themi likuiditet atyre sektorëve që kanë shumë nevojë, bujqësia, shëndetësia, arsimi e të tjerë, duke mos i investuar, duke i kaluar në sufiçit, që sigurisht ka ndikuar edhe në reduktimin e vazhdueshëm të borxhit publik. Është një fakt edhe ky, domethënë që në nivel makro të financat publike ndikon pozitivisht, por që nuk ndikon qytetarët. Domethënë nuk zgjidhim ato problematika që kanë qytetarët, nuk frenojmë dot emigracionin në masë të tjerë. Çfarë, domethënë, sa duhet ishte ajo rritje ekonomike që të përkthejë në mirëqenie zoti Muço për qytetarët? Sa i kemi thënë që 3-4% nuk përkthehet në mirëqenie. Shikon, i stati publikoi së fundmi të dhënat e prodhimit përgjithshëm bruto sipas metodës së re, duke harmonizuar me le të themi metodologjinë e Eurostatit. Dhe u vure që nga çdo 100 njësi le të themi të prodhimit përgjithshëm bruto, 24% shkonte në paga. Për të bërë një diferencë ndërmjet, domethënë, të këtij treguesi në raport me vendet e OECD-s, është gati 50%. Domethënë, vendet e OECD-s gati 50% e prodhimit të përgjithshëm bruto shpërndahet në paga. Ndërsa në Shqipëri kishte ndodhur vetëm në nivelin e 24%. Sigurisht edhe këtu brenda është pjesa e informalitetit apo e nëndeklarimit, por që tregon në një farë mënyrë që ka një rishpërndarje jo të drejtë të ardhurave. Dhe kjo tregon, kthemi përsëri tek ai problemi, ndoshta më tepër se sa rritja ekonomike 2, 3, 4 apo 5 apo 7% është që si shpërndajnë këto të ardhur, në xhepat e kujt po shkojnë këto të ardhur, dhe koha ka treguar që në këto nivele, me thënë 3-4%, le të themi që qytetarët marrin pak përfitime apo le të themi përfitimet e tyre janë anemike, ndoshta duhet një rritje më e madhe ekonomike, ndoshta duhet një rikonceptim, domethënë më i miri shpërndarjes së të ardhurave, dhe për këtë duhet përgëzuar për 2025-ën të paktën nuk do ketë ndryshim fiskal. Domethënë nuk ka rritje taksës dhe kjo është një aspekt pozitiv, domethënë që ja vlen të, domethënë ky është një lajm i mirë që duhet të përmendet. Se në fakt biznesi hallin më të madh që ka ndryshimet e vazhdueshme të ligjeve fiskale. Ndryshimet e vazhdueshme edhe pjesa le të themi të profesionistëve të lirë që u vendosën domethënë 2024-ën dhe u hoqu, pezullua, sigurisht kanë ngel akoma gati 5 milion euro, mos gabojmë që nuk i janë kthyer, domethënë. Por që edhe s'ka një vendimarrje për të. S'ka një vendimarrje, po për tek këtë aspekti duhet të themi mos ndryshimi fiskal është një tregues i mirë dhe tregon në një farë mënyrë për të përmbledhur, domethënë, edhe me pyetjen tënde fillestare që duke, domethënë, është shumë qartë asi që ky buxhet është një buxhet i një viti elektoral. Po të kalojmë tani të bëjmë një analizë në periudhën afatgjatë dhe të shikojmë ciklet elektorale. Kjo është tipike, do me thëmë, bugjeti 2025-ës është një bugjet tipik një vit elektoral. Pra, çfarë ka në vit elektoral? Rritje të ndjeshme të investimeve publike, dhe koha ka treguar, do me thëmë, për te i ati nivelli që sa është korupcioni, evazioni të tjerë në ekonomi, se nuk duat të ndalem të ka, po është pjesa që sa më shumë të rritet investimet publike në vitin elektoral, aq më shumë shpërdorime, apo le të themi, korrupsion ka, dhe këto ndoshta në një farë mënyre i reinvestohen në mënyrë direkte apo në indirekte përsëri për le të themi për të nxjerrë mirë në rezultate të mira për partinë që është në pushtet. Kështu që rritja e investimeve publike është tipike e cikleve elektorale, do të thotë vit elektoral. Mosprekja e taksave, mosprekja e sistemit fiskal, që është pozitive, do të thotë nuk duhet ta kritikojmë, është përsëri tipike e viteve elektorale. Kam bërë, do të thotë, kur u diskutua për 2021-shi, po para përgatishet për zgjedhjet e 2021-shi që bëhet zero taksa për biznesin e vogël dhe për profesionet e lira, dhe përsëri po ndodhen në një farë mënyrë dhe tani nuk do kemi në ndryshime fiskale. Po qytetarët duhet ta dinë ama që vërtet në 2025-ën nuk do kemi ndryshime taksash dhe tatimesh, ama në 2026-ën do të kemi kosto të shtuara.
paktën qeveria parashikon që vetëm taksa e mbi ndërtesën do të dyfishohet që paguajmë të gjithë familjet për banesën që kemi. Ti nuk ua merr në mënyrë direkte, po ua merr në mënyrë indirekte, sepse kjo kush do ta paguajë? Qytetarët e paguajnë. Strategjia fatmesme e mbledhjes së të ardhurave parashikon disa ndërhyrje, madje parashikon edhe një tatim të ri për bizneset e vogla, edhe pse është thënë që do deri në 2029 do të kenë tatim zero. Kështu që në 2027 na presin detyrime të reja. Sigurisht, sigur, prandaj përmendëm që 2025 është, domethënë, vit elektoral dhe është tipik ky buxhet. Në 2026 pastaj do fillojnë me radhe, në një farë mënyrë edhe në mënyrë indirekte, domethënë qytetarët sigurisht që për 2025 do paguajnë më tepër. Siç është edhe ti e përmendën në fillim të leksionit që do ketë indeksim të pensionit apo do rritet bonusi. Në fakt, nëse do analizojmë gjatë thellësi të dhënat makro, tregonte që buxheti për bonusin në fund vitit është 37 milion euro. Po të bëjmë një analizë të thjeshtë, këtë 37 milionshin ta pjesojmë për gati 720.000 pensionistë janë aktualisht. Bonusi fund vitit do jetë përsëri diku ke 5.000 lekë që ishte vitin e kaluar, kështu që nuk do ketë ndonjë ndryshim, do është sa mund të ketë një realokim fondesh. Pra, nuk janë në gjendje të për me, të ta them, po konkretisht nëse do analizojmë thjesht numrat, numrat është buxheti për bonusin e fund vitit është vetëm 37, kështu që nuk ka ndryshuar asnjë gjë nga viti i kaluar. Kjo është më së vërtet zoti Muço, por tashmë është bërë traditë. Buxheti rishikohet disa herë gjatë vitit, gjatë një viti, dhe kjo është bërë tashmë rutinë. Ishte një ndër kritikat, le të them. Është edhe një nga kritikat e Fondit Monetar Ndërkombëtar, duhet bëjmë parashikime më të sakta në fillim të vitit apo kjo është një praktikë që edhe është e pranueshme? Jo ka shumë herë sa bëhet në Shqipëri, nuk ishte vetëm kritike Fondi Monetar Ndërkombëtar edhe domethënë në procesin tani të hapjes së negociatave të Shqipërisë dhe rishikimit të kapiturve, ishte një nga kritikat që nuk duhet të preket në mënyrë të vazhdueshme buxhetin. Bëj një parashikim të mirë dhe mos e rishiko disa herë, domethënë konsiderohet si një formë, domethënë rishikimi në mënyrë të vazhdueshme duke sikur le të themi ndihmon apo suporton apo mbështet sektor të caktuar të ekonomisë apo le të themi ministri të caktuar. Kështu që nuk sugjerohet dhe nuk le të themi nuk është një praktikë që ndodh në vendet e zhvilluara apo në vendet e konsoliduara nga pikpamja financiare dhe fiskale. Zoti Muço, edhe një pyetje të fundit, dokumenti ekonomik më i rëndësishëm që është buxheti, të gjitha shifrat që parashikohen aty tregojnë se si do ta kemi ne ose pritshmëritë që kemi ne për vitin e ardhshëm. Me këto shifra, si mund ta përkufizojmë vitin 2025? Do të jetë ai një vit gjithmonë duke përjashtuar surprizat apo gjërat e paparashikuara që mund të ndodhin rrugës? Si e mund ta parashikojmë vitin 2025 në aspektin ekonomik? Mund të jetë një vit pak më i mirë se ky që po lëm pas? Shkon, në qofë se do shikojmë pjesën e rritjes ekonomike, është një vit i ngjashëm me, le të themi, me 2024. Sigurisht 2025 do ketë shumë sfidë. Do të thënë, në aparent duket një buxhet i mirë, duket që do kemi rritje të ngjashme me atë të 2024-s, por që nuk duhen harruar të gjitha këto sfida dhe problematikat e Shqipërisë, sapo vjen e poshtojnë sfidat, po bëhen gjithmonë më të vështira. Sfida e sistemit të pensioneve, plakje shpejtë e popullsisë, emigracionin e masë, ndryshimet klimatike. Zoti Muço, unë falenderoj që ndave me mua këto opinione. Faleminderit juve dhe një proftesë. Ndërruar miq, ne kemi një shkëputje publicitare dhe do rikthehemi në pjesën e tretë të emisionit dhe do të flasim me komunitetin e biznesit pasi për herë të parë dokumenti më i rëndësishëm ekonomik që është pra buxheti nuk shoqërohet me një paketë fiskale, pra nuk presim të kemi ndryshime thelbësore në taksa dhe tatime për vitin e ardhshëm, por është ky një lajm i mirë, vetëm pas pak. Jemi në pjesën e fundit e emisionit dhe në këtë pjesë do të ndalemi tek një risi, nëse mund ta konsiderojmë të tillë, që për herë të parë buxheti i vitit të ardhshëm nuk shoqërohet me një paketë fiskale, çka do thotë nuk presim të kemi ndryshime në taksa dhe tatime. Por duke u referuar të dhënave, qeveria parashikon që në vitin e ardhshëm totali i të ardhurave që do të mbledh nga taksa dhe tatimet e qytetarëve dhe bizneseve arrin në 754 miliard lek apo 7.5 miliard euro. Kjo shumë është gati 40 miliard më shumë se viti aktual pra që mbyllim, ndërsa rritja konsiderohet gati 5.7% pra në raport me vitin aktual. Por kjo shtesë të ardhurash pritet të vijë jo siç e thash pra nga taksat e reja, por nga
kemi një politik të re në fakt fiskale që hynë në fuqi që është ligji i lojrave të fatit i cili duhet hynte në vitin 2024, por është hyrë për vitin 2025, ndërkohë që kemi edhe një rritje të aksizës së cigareve që është në fakt një rritje e parashikuar dhe është një kalendar i cili aplikohet vit pas viti, ndërkohë që shtesa e tjetër pra e të ardhurave që do të mblidhet pra në vitin 2025 do të vinë nga mirë administrimi, nga rritja ekonomike dhe nga politikat pra e reja fiskale si shtash që është ligji i lojrave të fatit. Por në fakt, ne jemi mësuar gjithmonë që të kemi ndryshime të taksave dhe tatime dhe ky është një nga shqetësimet kryesore që ka konsideruar biznesi, pasi ndryshimi shpesh të tyre e bën ecurinë ekonomike dhe aktivitetin ekonomik gati të paparashikuar. Ndaj a mund të konsiderohet kjo një lajm i mirë? Do të flasim në këtë pjesë të tretë të emisionit me të ftuarin tim që është zoti Alban Susi, kryetari i shoqatës së eksportuesve. Faleminderit. Faleminderit zoti Susi që jeni në Ekozon. Lajm i mirë që s'kemi një paketë fiskale për vitin e ardhshëm. Në varet nga këndvështrimi dhe në varet nga, nga brëndia e mos ndryshimit, le të themi, e mungesës e një pakete fiskale. Nga njëra anë, mos ndryshimet fiskale janë shenjë një lloj stabilitetit. Dhe do të thotë që qeveria nuk do bëjnë ndryshime, se përgjithsisht ndryshimet kur bëhen, bëhen për të rritur taksa. Por nga ana tjetër, është absolutisht e domosdoshme që të ketë disa ndërhyrje për të përmirësuar sektor të caktuar të ekonomisë, të cilët kanë dhënë shenja të qarta që janë në një lloj depresionit. Në qoftë se kemi disa sektor të cilët kanë performuar mirë, siç është ndërtimi, po themi edhe turizmi, ndonëse nga qeveria herë mas herë shfaqen pak kënaqësi që ka numra, ka turist, por s'ka të ardhura prej tij. Por gjithsesi po e quajmë edhe atë një sektor që po performon mirë, le të themi edhe ekonomikisht. Kemi sektorë të tjerë të cilët tregojnë qartazi që janë në krizë, si që janë veçanërisht eksportet, por edhe prodhimi agroindustrial, pra prodhimi bujësor, prodhimi ushqimor, tregojnë qartazi që i kanë probleme. Kjo duket edhe nga rënja e vlerave, nga rënja e vlerave të eksportit, e të dy sektorve, por edhe nga rënja interesimit, nga mungesa e dëshirës, nga largimet e njerëzve, nga çmimet e larta, veçanërisht të ushqimeve në treg. Kështu që në këtë kontekst, unë besoj se duhet të ketë ndryshime fiskale. Dhe dhoma e tregtisë e Tiranës dhe disa grupime biznesit, në bashkëpunim me të, përfshirë edhe grupimin tonë, ne kemi dërguar disa propozime, të cilat në fakt do të bënin një lehtësim për të rritur ekonominë, pra jo një lehtësim për t'u dhënë një subvencion këtyre sektorëve, ndonëse nuk është absolutisht një gjë e ndaluar për të folur për subvencione dhe për mbështetje të drejtë për drejta veçanërisht për sektorë të cilët janë në krizë jo për fajin e tyre, siç janë eksportuesit, por janë për shkakun e euros, por në të njëjtën krizë janë edhe prodhuesit e bujqësisë, sepse rënja e euros i ka demotivuar ato. E para punës ju ka zhvlerësuar eksportet, sepse eksportet e prodhimeve bujqësore shqiptare tashmë kushtojnë 30% më lirë, por nga ana tjetër ju ka rritur ekstremisht shumë konkurrencën e importit, sepse prodhimi shqiptar po konkurrohet tashmë nga prodhimi i huaj, qoftë ky rajonal apo evropian, sepse ai kushton 30% më lirë. Pra, zoti Zusi, po thoni që është lajm i mirë fakti që nuk ka një paketë fiskale me taksa që rishikohen në rritje, por qeveria sipas jush duhet të mbështeste apo duhet të rishikonte disa sektorë duke krijuar lehtësira. Prodhimi vendas kryesisht eksportuesit. Prodhimi vendas duhet pa diskutim të mbështetet, sepse mund të shkojmë drejt pikave të moskthimit në disa sektor. Unë e kam thënë edhe herë tjera, nuk duhet jem pesimist në mënyrë absolute, jam gjithmonë besim plot, sepse të tjilë duhet jenë si për Marsit, por në qoftë se fabrikat mbyllen, në qoftë se një serë mbyllet, në qoftë se një bagjo mbyllet, qoftë edhe për një muaj, në mbi 90% rasteve ato nuk hapen ma. Pra janë investime të tëra që shkojnë dëm. Dhe janë mundësira prodhimit të tëra të cilat shkojnë dëm. Dhe rrjedhimisht është një impakt i tërë ekonomik që neutralizohet. Zoti Zusi, së bashku edhe me dhomën e tregtisë, ju thatë që keni bërë propozime, i keni depozituar pranë qeverisë. Po, janë dërguar. A mund të thoni konkretisht çfarë kërkoni ju
në mënyrë të përmbledhur, paktën disa kryesore, disa kërkesa kryesore, se mbase nevojat mund të jenë shumë. Dgjoj, ato janë shumë, janë disa faqe me kërkesa që janë bërë, secili prej komuniteteve ka depozituar sipas sektorëve, po. Përgjithsisht janë kërkesa të cilat në fakt shkojnë në të njëjtën linjë me politikat e qeverisë, sepse biznesi nuk është tashmë biznesi para 20-25 viteve, biznesi shqiptar është goxha i konsoliduar, ka mendim strategjik, ka përgjegjësi publike. Dhe në këtë kontekst, për shembull, një ndër masat që pothuajse është propozuar nga të gjithë është nevoja për të pasur një strategji të luftës ndaj informalitetit, por lufta ndaj informalitetit nuk do të thotë që ato që janë të rregull të paguajnë më shumë. Lufta ndaj informalitetit do të thotë që të paguajnë të gjithë, por që kjo luftje, që kjo përpjekje, le të themi, të jetë e suksesshme, shpeshherë ka nevojë edhe për reduktime. Ka nevojë edhe për reduktime të barrës fiskale, që kjo të jetë e suksesshme. Është teori ekonomike, nuk është se kemi nevojë të shpikim rrotën. Në gjithë botën thuhet, kur ti do të fitosh një betejë me informalitetin, ule barrën fiskale, shto edhe masat shtrënguese, por jo vetëm me masa shtrënguese, nuk fitohet. Dhe ne për këtë kemi kërkuar që të kemi një strategji, ku të jemi edhe ne palë saj. Dhe kjo thash i shkon për shtatë gjithëve dhe përveç se është një mas me karakter ekonomik, mbi gjithë është një mas që përmirëson klimën e të bërit biznes, sepse sot po vuajnë njerëz zakonisht shumë bizneset korrekte, bizneset e ndershme, të cilat respektojnë standardet, të cilat paguajnë detyrimet e tjera. Hasin në një konkurrencë pandershme. Dhe fatkeqësisht, këto janë edhe objekti i goditjes pastaj. Ato që respektojnë më shumë standardet, ato goditen më shumë për mungesë standardesh. Kur thoni ulje të barrës fiskale, çfarë nënkuptoni? Tatim fitimin, normën e tatim fitimit? Atëherë, kur themi ulje të barrës fiskale, më signifikativja që është kërkuar, fuqishëm veçanërisht nga grupimi jon, është ulja e TVSH-s së produkteve ushqimore. Nuk mundemi më të shkojmë, është e turpshme, unë e kam thënë sa herë, është e turpshme, nuk na bën nder, duke qenë ndoshta edhe vendi më i varfër i Evropës, të kemi taksimin më të lartë për ushqimin. Të gjithë vendet e rajonit e kanë të diferencuar për ushqimet. Të gjithë e kanë të diferencuar. Europa e ka të diferencuar, Amerika ka të diferencuar, nuk ka asgjë kundi në vendet e qytetruara ku ne duam të shkojmë dhe me të cilët duam të jemi partner, që të kenë tatim mbi ushqimin më shumë se 10%. Zotë Zusi, jemi shumë dakord. Nuk ka qytetar që nuk do donte që të kishte ndonjë taks më të ulur dhe të reflektojë në çmim. Po të marr një shembull për analogji. Ullë të vëshoja në njësit akomoduese në 6%? Po. Nuk u reflektua asnjë tendencë ullëse në çmimi final për konsumatorët. Për kundrazi. Po. Për kemi shumë arsye të tjera, sot kemi çmime edhe më të shtrenjta të hotelet. Okej, okay, flasim për dy gjëra shumë të ndryshme. Hotelet, çfarë besimi keni që dakord, po ullë të vëshoja në ullët dhe në çmimi? E njoftë të teori, është teori që nuk është thjesht teori, është edhe një realitet që ka ndodhur e mbas heret me sektor të ndryshme, me produkte të ndryshme, por për rastin konkret, jemi duke folur për hoteleri. Hoteleria është mall që blihet nga njerëzit me nivel mesatar e përpjet, sepse asnjëri nuk të thotë shko në hotel. Pra, në hotel shkon ai që ka një farë standardit. Dhe edhe pos ja ule shumë, nuk është normale, por edhe pos ja ule shumë çmim, po nuk e reflektove, po e mbajtja i për vete, përsëri ky edhe nuk e ndjen shumë. Aq më tepër kur flasim për turistat huaj që edhe nuk e njohin tregun, ato thjesht bëjnë krahasimin hotel shqiptar me hotel grek apo me hotel kroat dhe thotë, "A, që e ka më lirë." Ai nuk e din që do duhet të ishte edhe pak më lirë, sepse ka rënë TVSH-ja e çmim e dhomave. Gjë me të cilën unë përgjithsisht nuk është se kam qenë shumë dakord, sepse në qoftë se do duhet të reduktonim TVSH, do duhet ta reduktonim tek ushqimi. Përsëri, flas mbi bazën e gjithë aksioneve ndërkombëtare. Gjithë teoritë apo rekomandimet që jep Banka Botërore, që japin Kombet e Bashkuara, që jep FMN-ja, të gjitha kapitullin e parë e kanë lufta ndaj varfërisë. Nuk thot kush përpjekja për rritjen e turizmit, por është lufta ndaj varfërisë. Okej, dikush mund të më thojë mu që duke rritur turizmin ne luftojmë varfërinë se hapim vende punët. Por nuk është përsëri ky rasti i Shqipërisë, sepse turizmi shqiptar
po provohet tashmë që nuk jep impaktin e duhur ekonomik. Jo vetëm për shkak të informalitetit, por edhe për shkak të strukturës ekonomike që ne kemi, ai nuk jep impaktin e duhur, siç e po themi në Itali apo në Gjermani. Pse? Sepse ne ushqimin që ja vëmë përpara në pjatë turistit, mbi 70-80% e kemi të importuar, sepse ne mishin e importojmë. Pijet, verat e importojmë, birën e importojmë. Infrastruktura që i shërben për lëvizje, makinat dhe karburanti ne i importojmë. Edhe në hoteli përveç Godinës, Rërës, Llaçit, Qimentos, Hekurit, të gjitha të tjera aksesort i ka të importuara. Atëherë në këto kushte turizmi nuk është se jep në impact mall. Megjithatë, rikthem tek ajo çfarë thash. Çdo qeveri dhe çdo shoqëri civile në rradh par lufton për të ulur koston e jetesës, për të luftuar varfërinë. Dhe në qoftë se ka 5 lek resurse në bugjetin e shtetit, ato përdoren për të ulur koston e jetesës e njerëzve. Nuk është normale që ati që shkon hotel, që të thash edhe mund të mos shkojnë hotel, në hotel shkon ai që i ka parat, nuk të detyron njeri të shkosh të rrish 10 ditë në një hotel turistik. Mund të shkosh edhe vajtje ardhje për ta bërë plazhin. Nuk pushime, nuk quajnë luks. Okej. Megjithatë, një gjë, Monda, un kam studiuar turizëm. Fatkeqësisht turizmi quhet le të themi biznesi i njerëzve që kanë gjendje ekonomike. Nuk do të duhet të ishte kështu. Do të duhet që turizmi në turizëm të kishte akses gjithkush. Por fatkeqësisht ky është. Në turizmin nuk e bën dokushdo. Turizmin e bëjnë ato njerëz që i kanë 5 lekë. T'ja bëjmë më të lirë, shumë mirë. Por para se të mendojmë t'ja bëjmë më të lirë jetën njerëzve me mirëqenie, le të mendojmë t'ja bëjmë më të lirë jetën njerëzve të cilët po kërkojnë ushqimin, bukën e përditshme dhe dinjitetin e përditshëm jetësor. Dhe në këtë kontekst, ulja e TVSH-së së ushqimeve është absolutisht urgjente për t'u bërë. Por nga ana tjetër, kjo ulje të vëshëjet, unë kam pas bërë për logaritje dikur kur kam qënë funksionar në Ministrit Bujësis, që ka shumë gjasa që ne edhe nëse e ulim në 10% të vëshën, pra edhe sigur ta përgjusmojmë, unë mendoj që duhet ta ulim në 5% për produktet primare dhe 10% produktet e përpunuara ushqimore. Qarë do të thotë, veza, mishi, qumshti, uji, këto që i ka prodhuar nëna natyrë, këto nuk mund t'jenë më shumë se 5%. Të në utilitete të domosdoshme jetike që i ka dhënë natyra. Ndërsa, salamin, makaronat, orizin, ca gjërat përpunuar, ato mund t'jenë edhe 10%. Por, në bazë të një studimi që unë kam bërë, më ka rezultuar që edhe nëse do t'a ulnim më 10%, pra gjysëm për gjysëm të vëshën, vetëm nga formalizimi, sepse tashmë motivi për të qenë informal do ishte shumë i ullët, dhe duke qenë se informaliteti në bujësi mund të shkoj edhe 90%, në industrinë ushqimore mund të shkoj pa frikë 50%, vetëm nga formalizimi, në fakt buxheti i shtetit nuk do të humbiste asgjë. Do përfitonte, por qytetari do përfitonte sepse do ulej çmimi, do përfitonte në siguri ushqimore. Zoti Zusi në këtë teori. Unë dyshoj. Atëherë, arsyeja sepse vite që merrem me këtë punë nuk kam parë të kenë ulur ndonjëherë çmimet sipas pjesës. Shikoj, nuk janë ulur çmimet kur kanë ndodhur lehtësira fiskale në sektor të cilët kanë numër të kufizuar operatorësh. Nuk ulen çmimet kur janë 5 tregtar karburantesh. Nuk ulen çmimet kur janë 10 apo 15 tregtar inputesh. Por kur janë 100.000 fermer, ato do ta ulin çmimin. Do presim fakte, do shohim nëse qeveria ose parlamenti tashmë, se qeveria ka dorëzuar dokumentin ekonomik në kuvend, nëse do të marrë parasysh në një prej kërkesave tuaja pra të komunitetit të biznesit. Por duke u rikthyer edhe një herë totalit të ardhurave që parashikon të mbledhet qeveria në vitin e ardhshëm, fokusi kryesor pra meqense nuk kemi taksa të reja është të mirë administrimi dhe lufta ndaj informalitetit. Tani çdo vit e kemi një fenomen të tillë, pra që parashikohet një tregues si tillë që parashikohet gjithmonë në hartimin e buxhetit. Jemi në kufin gjithmonë të një slogani apo realisht kemi produkte konkrete nga aksionet anti-informalitet? Nisur këtu edhe në këtë aksionin e radhës që presim në tregun e pagave, për efekt të siguri, për efekt të pensioneve. Shiko, rritja e ardhurave në buxhetin e shtetit gjithmonë duhet konsideruar një lajm i mirë kur ka edhe një tregues tjetër që e bashkëshoqëron. Dhe tregusi tjetër duhet jetë rritja ekonomike, veçanërisht rritja industriale, entuziazmi ekonomik, entuziazmi i bizneseve.
Në qoftë se rriten të ardhurat në buxhet, por në të njëjtën kohë kemi edhe rritje të entuziazmit të bizneseve, atëherë kjo është gjë shumë e mirë. Por në qoftë se ne kemi një ndjesi, le të themi gati-gati depresive, veçanërisht sektorët të cilët punojnë drejt për drejt me lëndë para vendit, janë në vështirësi jashtëzakonisht malle, industrit janë në vështirësi shumë malle, eksportet janë në vështirësi shumë malle, dhe të flasësh për rritje të ardhurave në buxhet, kjo pastaj ekonomikisht, edhe nga teoritë ekonomike, nuk është gjë e mirë. Pra, kur tregu ka mungesa, kur tregu është në depresion, ti nuk duhet futësh dorën të marrësh më shumë. Në këtë raste, unë po dëgjoja para 2-3 netëve një emision për mendimtarin e madh, filozofin e madh të ekonomisë, Keynesin, i cili thoshte që në të tilla raste, në depresionit të tilla, si që ishte depresioni i madh i Amerikës, po themi i viteve 30-33, shteti është ai që injekton para brenda. Nuk është ai që fut dorën për të marrë më shumë para. Është ai që e lë paran, sepse paraja duhet të qëndrojë në duart e sa më shumë njerëzve. Mundësisht në duart të qarkullojë, mundësisht në duart e qytetarëve, pastaj në duart e bizneseve të vogla dhe të mesme, sepse ato e qarkullojnë dhe ai shpjegoi edhe konceptin e koeficientit multiplikator, pra sa më shumë të qarkullojnë parat, sa më shumë të jenë në duart e qytetarëve apo të bizneseve të vogla të mesme, aq më shumë qarkullojnë. Duke qarkulluar, ato krijojnë pastaj edhe rritje ekonomike. Dhe kur bizneset janë në të tilla situata, kur dikush më thoshte që një biznes vendas, dikur kemi pas janarin shkurtin, thoshte që punonin me humbje dhe e kishin pranuar. Këtë vit tha na u kthy tha edhe marsi, aprilli tha si janari shkurti. Pse, sepse ka rënë gjiroja, ka rënë konsumin, ne duhet ta pranojmë që ka rënë një të konsumit, ti nuk mund të shkosh dhe të heqish flukset të tjera monetare. Duhet i shtosh flukset monetare. Dhe, është shumë e rëndësishme se ku i shton flukset monetare, sepse ti nuk mund të marrësh flukse monetare nga industrit produse, nuk mund t'ja marrësh bujësis dhe t'ja japësh ndërtimit. Në qoftë se ja merr këtyre, duhet t'ja japësh këtyre. Pra duhet gjesh një ekuilibër. Duhet gjesh një ekuilibër. Okej, unë falenderoj që ndave me mua këtë opinione. Faleminderit ty. Nderuar miq, kjo ishte gjithçka që kishim përgatitur edhe për këtë javë. Bashkë jemi të javën e ardhshme. Deri atëherë, mirupafshim.